epirit sejfët. Sko fjallërosi, përgatitje, a keni përshurën? Sko me porti lujt, sko me shajt. Një viziti ku shajt, rëfjeri, zmo me shajt. Hajde shkepi pianisim. Lojë vjetë po mund me ngojta? Ate nesa! Po në ata po bashku jeti bashk. Në të kruqës flokë më jërë. Alloj, më dëmë. Artoni, po, Artoni. Lojë vjetë po mund me ngojta?
Ate nesa! Po një ata po bashku jeti bashk! Në të kruqës plako mirë. Loj, në dërë. Ova gjuhi që faqe ti? Gjeni cero, që për jam pati këte. Gjami, gjuhi. Ha? Që faqe, që shaka po? Soda? Soda? Artoni, artoni ka arru. Artoni, po, artoni. Janë ty lujt.